Berisha apo jo? Jo, ne nuk kemi dalë. Domu Joni është folur ne nuk kemi dalë në asnjë moment për të ndaluar vendimet e gjykatës. Pra do, do ta pranoni? As zoti Berisha nuk ka thënë asnjëherë se do të nuk do të zbatoj vendimet e gjykatës. Këtë duhet ta themi, do të vazhdojmë ta themi, do t'ju lutesh që mos të keqi që është një ndalim i palishëm, që është një izolim i palishëm. Këtë nuk diskutohet, por ne nuk dalim dhunshëm për të përballur me policinë dhe për të përballur me vendimet e gjykatës, ashtu siç duan ta servini shpesh herë disa individ të majorancës, pse jo me keqardhje e them edhe disa studio televizive, disa analist në thonjza, por që i shërbejnë Ramës, kërkojnë që ta t'ia servinin publikut si një si një ndalesë që bën zoti Berisha, si një pengesë që bëhet për vendimet e drejtësisë, absolutisht jo. Madje kanë ndihmuar Spakun për të ardhur në rrugë të drejtë, për të thënë që mos shkel kushtetutën, kalon nga parlamenti, siç kaloi edhe këtë herë. Por këtë herë kaloi në mënyrë të paligjshme dhe të padrejtë. Pse? Jo, ju lutem, ta them këtë se ka rëndësi. Pse? Se ndalimin e zotit Berisha, arrestimin në shtëpi ose në burg e mbështeti mbi vendimin e padrejtë pse zoti Berisha nuk zbatoi masën e parë detyrim paraqitje. Por nuk e zbatoi mur zotëri se anashkalove parlamentin, kaj të kërkoj. Pse nuk erdhi Spaku për sëri në parlament si qëri tani, pa mas shtrënguse tjetër, por me atë mas që kishte, dhe do të ishte në rregull Spaku pastaj. Por, në mënyrë të qëllim, madje mua më lindë drejta të them që e ka bërë dhe në mënyrë të qëllim, se të thkesh dhe të thuash që kaj të paft prokuror të Spaku, nuk mund të besoj që të anashkaloje në nenin por, 73 do kemi protesta, mos bindet civile është folur, qëfar do ndodhi? Shua, ne jemi fillon një stin ere, ka thënë Zoti Berisha. Ne jemi në mos bindet civile, ne jemi në protesta, protest kemi qenë... Kush është kulmi, kush është objektivi? Kemi rreth 2 muaj në parlament që protestojmë, mos bindje civile, protestojmë për mohimin e të drejtave të partisë demokratike dhe të opozitës, protestojmë se kërkojmë që të ketë komision hetimor parlamentar që të betë transparencë me publikun, është i vetmi instrument që opozita ka në dorë për t'i bërë publiku të qartë shkeljet e kësaj qeverie, komisionin e reformës po vjen zoti Krashit me sa duke ka patur problem rrugës dëgjo dhe ligjet dhe projekt ligjet që janë depozituar nga Partia Demokratike dhe mbahen si tarë deri në Nikollos dhe nuk fshihemi pas gishtit absolutisht.